Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët tani loja e re në Roblox. Shumë një lojë interesant se dia s'ka pishkën menja me bo kësi lojë. Mirë se erdhët shqipe të një lojë. Bro, what the hell, qonë kjo lojë, bro. Mirë se erdhët shqipe të një lojë ku najna në kulicë. Apo karrike për ata personat me aftësi të kufizuar. Apo që janë, po, nuk janë, po më nej, po. Nuk mujn me ecë ose janë të lëndum ose qëfar do qëft, aden. Kështu që nuk e di shqipe, po thash hajt ta luj, aden. Pse jo, aden. Me këshyre se qysh mundet me këto mas e kena lujt me biciklet, kjo dijet. Mo pas ta kena lujt me akull. Që e na bo akull, pas ta edhe me qëto, aden. Pse jo, me këshyre se qëfar kam bo. Se këta shqipe kre që ta lujnat, po frimzohen prej qasoj me biciklet. Sa e me biciklet ka qenë virale. Bile bile ka marë, muj me thonë 200 mi njerës janë konë online për momentin të lujt 200.000 a 300.000. Gjo që kjo është shumë një numër i mal. A din vesh në për lujat mdojat Robloxit mujnë me i qash njerës. Amo të kje ka ni. Jo të kje me këtë kolicin, po me biciklet. Atër shqipe nuk e di, po që shpashit po duke me i dhonë me dur këty në seneve. A din që shpon t'i dhonë kjo. Bro, oke, okay, nismi. Dhe me thonë thjesht është e njajsh me shqipe që kimi ka përcy këto senet, kimi prejk flamurat për checkpoint. Opa, edhe thjesht kimi mënu mos me ero në për këta birat apo në për, po, në për këta senet. E njajsh me, mu i me thonë. Vetëm që pak ma nërysh, opa, o, oh, dejka, okej. Okay. Dhe me thonë, menova se nuk frenën shpejt, a mu po frenoj ka adin. Nuk po frenoj ka bashkë në vend, po dyqysh po kthej ka unash, edhe po du ka me marrë shpejtësinë, ajnë e toj, po qysa ka dalë po ecë në fillim, shqipe. Shkane? Da me thonë, fillim po ecë ka dalë, e përqeton po du ka ti me marrë një shpejtësi të usil me një vend, e pas taj mu shmunis. Se për nërëshe nuk besej që mund është me kalu. A për shqyre, janë isa me po gabime, vesh. Ta marrë me një shpejtësi që to. Bro. Shalla supi apet. Okej, okay. Nuk ko ka e kje që shqipe kanë menu mirë që ton, adin, po më pëlqen se ide. Bese që mund është edhe këtu më duket me blek si karroca apo kolicë. Qysh me thonë, shqipe, unë i thonë thjesht kolicë për, po. Nuk e dija mund është me morë në e kolicë tjetër që është ma shpejt, po që është pëshjet po shqipe. Po mujke, amë do shqikajmë pastaj shqipe. Mazit ta kalujmë që të butën, se kjetë me thonë i kishë... edhe dy bota tjera i kishin kriju, adin. Kështu kje loja vetëm sa ka dollë. Vesh pak, ta këshur i pra me qëtë rrug. Okej, okay, nuk i pas në të hop me, se kështu e bli një vlo. Aha, jo, po mu ishe me bli, ha? Amo nuk po mu ike me bli me Robuxa. Une, aha, po që po mu ishe qëta me Robuxa mi bli. Dhe me thonë, që kja dhe që kja. Dhe me thonë, po në kalzën edhe shpejtsin. Sa e ka shpejtsin kja jamja? 32 shpejtsin. E që kje me blejt 60, shpejtsin kje 100. Atin shka, pe blej shqipe që tonë që është shpejtsia 60, se po mdukët 100 në shumë. E, pe marrë që tonë pe blej me Robuxa. Atin, pse jo, takshyri se... Qysh ko me na u duk tash me këtë këllicën e ri. Oke, okay, na qitja dhe këta, a mujnë me ndryshën gjyren? Edhe me ndryshën gjyren, po duka me blej me Robuxa. Hajde pe blej na shqipe se... Po dhejnë edhe këta me fitu pineve. Ta bëjnë shqipe në gjyrë purple. Ta marrë që ta. Edhe po do me bëjnë gjyrë purple. Vesh pak, në gjyra nuk po më ndryshën o vlo. Ah, okej, okay, nice. Vesh pak, goma, ta mund është e goma të me ndryshua s'po bojnë ka. Okej, okay, goma s'po bojnë ka. Mirë, atër shqipe pra, ta shemë qëfar shpeci mundet me marrë që kja. Oh my god. Bro, jo, unë shumë e vështirë, shumë keq, ku ka e shpejt, ku ka shumë kjo. Bro, shumë e shpejt që e në kamerë. O, po s'ka ndosh një tjetër me marë, bleva shumë të shtrajnë. Shumë është e shpejt, është i pas... Onë është e mi marë menta, onë është të marotullu të trunin, a? Adin su po muj me kontrolu, se shumë shpejt po lëviz o vlo. Adin su po mun është e qa shpejt, ta është mi pasë refleksat e shpejta me ditë. Okej, okay, oh my god. Bro. Oh. Amo, këtu ishi përsa ku mujtë të ne me vrejt. Onë është se të kjelloja nuk po mujshe me
me pas gravitetin shumë të nalt. Aden për shembull nuk po ksej ke shumë kjo. Aden ka pak. Bro. Pasha zotin shipën çse s'u beson e lunë vet, keni me pas shumë e vështirë kur pe kthen onash, kur po kthe ona shuçi po shkon kështu. Se kështu thon kerrë, po të se kermo thuajse. Aden po shumë e vështirë mu kthy onash. Thjesht, ma shumë po duhet drejt me itë. Oh, bro, shumë pa lidhe koka, s'ma po qejka shumë, pa mënej. Ta shën njerë, amo. Adin, si penale shpecin, ky penale t'ke, ti e kja është ta reklomat, se kanë me ma thejnë dhe i në fungë në vlo. 100 Robux a mjek reklomat, okej, bro. Vesh hek mi reklomat, mos të m'dalin mu. Se janë nisi me m'nervozu, loja. A përshe. Bro, si penale shpecin, qështu? Qërne, qërne që kanë të bon, vlo, qërne. Pro, se pas kanë optimizu lojen fort mirë. Adin, anasht, a une që e kam këto shpejta, nuk e di shipe. Amon pas na, shumë her pas na me u. Që shpa shijet. Kuku, sa shpejt. Shpejt po, po qa për që apet mund rishu në gjyra. Shipe po lun ka pak me neve kjo. Po lun loja me neve shipe. Okej. Nuk e di kena me pas të vështirë me kalu qëton. Vetëm e cka dalë avlo. Edhe pse kje pe merë shpejtsin. Sa kënksy. Kënksy shumë. Bënjsh vdekje shipe të qkja. Aden bënjsh vdekje të qkja loja. Se koka për vdekje. Kështë që mos me nani najsena mo po bënjke vdekje. Aden se mënyre se qysh kje kolica po manuvron. Apo qysh me thonë me një fjallë pe kontrolon ti volonin. Nese volon s'ka po une po thëmë kinë se e tu e kontrolu. Dyshysh është ekstrem jo stabila. Aden vetëm pak mu këthiona ish. Po këthejet kjo sikur me fshit në borë, aden. A më kështu dediku e mirë ku ka loja, sa e keqe. Oh my god. Qyre për që aji, së një ka loja, shta. Qyre, qëtu së një ka loja, nabëshe. Problem është se, ju thash, shumë e vështirë me kontrolua, bro, shë. Okej. Ah, 88%. Vesh pe imaginoj se si që shko më konë bota tjetër. Aj që kja bota shumë e shtirë. Ja be bota së është e shtirë. Më konë me biciklet. Knena moti i kisha kalu. Edhe jo me bicikletën e shpejt që e kom bleja ato shipe. Po edhe me bicikletën normale thjesht e kisha kalu. Aden amo ki wheelchair-i. Dëshysh. Ok, më do këtë në finish më rënjë ma. Ok. Mirë. Më rrijem shipe në finish, më ma në fun. Oh, kuku. Ok. Mirë. Dhe me thonë, shojna shipe të bota 2 s'po u pëmi shko u pra. Dhe bota 2 shipe qenë ka qekja që shpeshini. Po nisëm më njerë shipe. Vesh pak, më spat nëj biciklet që e ko gravitetin e nalt. Vesh pak, kjo në speed coil. Aha, vesh pak, a mune shme e hek speed coilina? A jo, speed coil jo është, oh my god, edhe këto me bli. Edhe këto me bli. Nuk e di qka pja bën durve kjo që shtu kur po... Kur po kësen shipe kjo djali. Shikane që pja bën durve. Oh my god, qa kuka. Ku mërm kapi po përmi këto në kësiva mërë. Bro, as përmi që tonë së në po kësen, shikane. Shikane. Bro, ku shotu në prejkë që aty në najra? Shikane. Po kësej? Dhe me thonë, pa tjetër unë është me duka me shku. Aj, me det haj. A, sun e nali shpecin me këto, jo mërë qëfarti. Sun e nali shpecin. What? O, që ishku mejtë sa shumë. O, sa shumë ku mejtë. Bro, ku shotu në prejk që tu? Se dimër vlo, qysh e kanë bon me hup lojen.
Nah, bro, që kjo me wheelchair, po s'kan me pas playerat e tjerë problem, shumë, valla, kene me poni, si dhe mos në telefon ju që jeni, ooo. Ju si dhe mos telefon që jeni shipe pas shazotën, kene me pas, ashtë vështirë sa që kene me thuj telefonin, që son është i juj, se që son është i babit, tut nëse pjo rejnë. Bro, po qanë të bon ky, po duka ka dal ka dal, bro. Se s'pas ke shans me shpejtësi këtu me bon dishka. Shërne, shërne, shërne që shpa shkanon është. Këtu vetëm që shtu ka dal ka dal, që që tu tash të në mund është i kur gja me bon, duhet me marë, që. Bro, se di ma spaj pëse pe luj që t'luj, valla. Po ajt në është mu. Po shumë bek e kam bo keq pëse s'po nëllët në ven kjo. Kjo kolisa. A din që shpo këthej e tonë është. Okej, po du ka... Që far shpeci po merë, ka dal o vlashko, ka dal më s'jep shumë. Ka dal më s'jep shumë. Kuku për mu. Qumër? Qumër se s'ki kur gjo? Qumër për dollë. Qumër për dollë qaj të bu. A mo shumë për merë shpejtësi në Shqipe, pasha zotën. Shikane. Ekstrem për merë shpejtësi. Qumër. O! Qërë o vla, për që ta për thëmë, qka ko? Që shpo shka non është? Unë për që ta për thëmë e Shqipe që nuk është në regull di shka. A din far shpeci për merë për ofër? O, tupat. O, tupi kuqbe. Ikbe tupi kuqbe se po të rej. 34% dhe i tash. O, pas ka me qene gotë shkje. Pas ka më kone gotë. Jo be got son, po une jem të hup 700 her jem të hup. 700 her jem të hup, po ku mës me hup? Ku mës me hup? Që kjo djali ku ka jet me këtë kolizën? Ka jet zë s'po di ka me shku. Se shumë e vështirë me kontrolu, s'ka fa i shkriti. Shërë, shërëne! Bro, pëse që i rafunit ta që pe luj që t'luj. Edhe me dollë bota treja se luj. Vesh që se nërejqin që të balancimin e qësaj. Si ta nërejqin pu, amo. Me që ton shqipe s'ka shant, valla. Unë e mo pekry mazi. Aden, ja kum njës, amo. Ashtë shumë. Opa, o, bro, që kështu po. Ashtë shumë e vështirë shqipe me manëvru me këto. S'ki shantës. Aden. Shumë është rëzik, shikëne. Asun pi kapish checkpoint atas, adin? Me qit pi që aty, sun mënësh. Se ky me shpecin e madhe, sun pe nalësht i mo shpecin. Se me bo me nalësht, adin ku shkanë në Shqipe ky, shikane? A pi thëm, si pe nalësht, ky, op, kështu për shkanë. Si kur mu konë balon, adin? Si kur mu konë naj feder. Okej, okay, është pak? Oh, bro. Nisi mi umor 55%, oh my god, bro. 55%! Pse gjithmon jem të upë mërë vlo? Po sa e keqe ku ka kone? Amo, këtu i shqipëm duket, i pas kanë asi shumë këta, i pas kanë zmadhu e mopat. Me një fjallë, i pas kanë bon shumë... Shikane, nuk ka shansë më nëllë, nuk ka shansë më nëllë. Oh my god, bro, qësh mu ish mi kalu që tu? Okej, okay, atë e ta provojna. Po qysh me kalu? Esh pak, oh my god. Oh my god. Bro. Okej. Okay. Bota 3 shipe, pitash jem të dit. Bota 3 komu kon, ekstrem. Ekstrem komu kon, bota 3. Oh, oh, qaj në të bu? What a ulant? What a ulant, qaj në të bu? Oh my god, që tu qysh kum shku, ha? Shumë furt. Bro, që ku është kesenja? Sa ofër, për kemë mundet me... Bro, kush është të mbyt, a bën me dit, kush është të mbyt, që ka që tu që për mbyt mu di shka?
Që tu vdejka, që? Që tu vdejka, që tu që? Kush myti? John Cena! Kush o vla, bën me dit, kush o myti që ty? Oh my god. Op. Qëtu ka me pas pak vështir. Ose nashta du të kadal kadal shqipe me shku. Pasha zotin për... My god bro. O qysh me nal mër bur shpejtsin. Pa u këthujon ash ky. Qysh me nal shpejtsin. Adin me një fjall. Po du me di qysh me nal. Vesh pak. Mos nalët të qyshtu shpejtsia. Vesh pak. Okay. Qysh po muj me kuptu thjesht shqipe. Po du ka me hik gazën. Amo jo me frenue, nuk bën me frenuse. Po frenove, që ka bën? Po që tojnë thoi që mune shqipe. Nuk bën me frenuse, po frenove. Shikane, shikane që ka bën? Dhe me thonë thjesht. Po duka me gazën, adin? Edhe nalët paka shumë, me një ven. Jo gazën, se kjo kjerë so. Amo gazën, ku jem të lujtë tëne, që shem të lujtë, adin? Se për në ishe skabur. Spas ka shumë, së to me mujtë me kontrolu mirë, adin? Besoj se doja marrë dorën shqipe. Besoj që doja marrë shqipe dorën. Se edhe ta aja me biciklet thojsh anjëher. A e manin me shqipe ku thojsh. A i sluj mo me këtë bicikletën. Që tash qumar. Adin ku thojsh a me biciklet. Shumë e vështir adin. Edhe s'po du mo me lujt me këto. Po tani jam mora dorën. Ndo është ta shqipe do vjen edhe këtu. Naj kolic që fluturon. Apo e ka një gravitet ma të ullet. Edhe thjesht kanë manat adin. Sepse që kja për shembull, këtu po duhet edhe graviteti ka pak, aden? Se kja kur po kësen shumë pak po kësen, që shine to e vrejt edhe ju. Edhe që po kësen pak, unë është e vështirë për... Me mujtë, me bondi shka... Opa! 94% shqipe. Besej që mujna me kryu edhe botën e tret. Veshë se di bota tret sa problematike ka me konë. Valla be shqipe nashta ju do këtë juve e letë. Thani letë o ta u lanë tënsh. Këta provën i vetë kine me posit. Muni ju vesh botën e dytë me kalu. Që tonë që unë qem tu e asit tash. Amo unë jem tu munu shpejt. Se unë mja njës kadal kadal tash. Edhe kadal sën për munë është. Sën për kësan këtë aty. A ju thash du të me morë një shpejtësi për me kësy. Këtë keni. Që kje vajza onë tutu që. Sën të di që për këthejt mropa kje. Që farë budalit. A ju onë shtu stërvit ndoshta. Ashtu stërvit. A përshet, duhet me marrë që tu një farë shpejtësi. Për me mujtë që shtu mja po që. Se për në ryshe. Qërë 98% jem të po finishin mo o vlo. Se na ka mytë mo. Na ka mytë mo. Es me njerë pota një tret. Ti s'po du as me menu. S'po du me menu iq. Një të pota tret. Që i pas ka nëra flokët që ti gjinojt. Bro, shumë interesant që ke kolica. Që që shpimojnë durët. Edhe kur po kësejnë. Që që sh... që kja karri. Që kja karrika, po de 300 robuxa me flok. A mo shumë e shpejt. Shqipe e kisha blej. Nuk është që s'kam robuxa. E blej direkt. Tash e blej. Që i kam robuxat. Po është shumë e shpejt. Që do me thonë une me shpejtësi të qkeloja. Ku ka shumë problem. Kështu që a, që më shka kam bon? Që më shka kam bon që kam qitë onë është këta? Unë e shqipe me qëtë shpejtësi, së më pekaloj, më bon me morë që ato... Hiqe ma hiq. Hiqe ma hiq. A, që kje bota të retë pak. Po, s'ka mu konë problematike. Qyre be që kanë qitë këto? Qyre mërë që kanë qitë? O, a mo, me një fjallë shqipe shqyre që kanë qitë edhe checkpointa, offer, adhen? Qyre mërë që kanë qitë. Bro. Po qysh mundët një njëri mi kalu që të senë mërë pa humbë. Bro. Uaj Tina. Tina. Shkaj Tina shqipe vdeki. Qyre Tina që kja. Uaj kalaj pasha zotin. Kalaj. Fa shpeci ku marr. Okej, dhe që tu shqipe kena kalu dhe që shpejt. Dhe kjo loja shqipe ka njerë po në shmirë që pekini far foti.
me qa shpejtësinë e mollë që ti për shembull e bën, po mundesh me kalu shumë stage atin, se me shpejtësi ky vesh po hyp në për këta platformat. Amo, edhe ka jerë po hupum. Këshyra mërë. Që qëtojnë po s'kanë bo ma të shtirë se me biciklet. Po qysh me hyp mërë këto? O, pështuva. A e prej ke checkpointin, shëshyrë. No, është edhe pse hupi shipe bile me mqit për qëtu. Prej ke checkpointin, qashtu. Qyre ku i kanë qitë këta senet e kuqe? Ja, ve, qëtë supi shipe. Bro, sa pak po kësen, bë, shumë be pak po kësen, bë, shipe kyrë. Aden, valla shumë pak po kësen, bro. Shyre mërë. Bro, kush mundet me kalu qëto, mërë? Kush mundet mërë me kalu qëto? Qyre mërë? Shumër që ka kam bon? Ku bro, apet une dy qysh pe kaloj, po qysh kan me kalu këta njerëzit e tiro bro? Në telefon që t'luj, shumë shtirë kene me pas telefon. Me gishta, aden, oh my god. Bro, a ju në kompjuter edhe pe kam shtirë? Shumë po, që, tash këtu du t'me morë shpejtësi, na pëshe? Për që tonë jo thoi isha shipe, ajnë toj po, shikane. Se për shemo që tu, ti nuk ki shonës me kalu shipe që tonë, vesh me ecë drejt. Këshur një t'ja u kalëzaj, se qëkonë për se përshkonë kjelu, shikane. Që su në ecë drejt, su në kalaj, s'ko shonës. A mu, du t'me morë shpecin, shikane. A tha, shështu s'ki shonës, e qysh duhet me kalu, është t'jesht t'i ki musil që tu, që? Qështu? Edhe ku ta merë shpetsin që atër me kësy. E për që ton po thëmë në telefon është shumë e shtirë kjo. Se në telefon së në më është shumë shpet musil. Shikane, që shtu, që? Valla shipe shumë e shtirë kjene me pas. Bile këshur në të unë që t'luj. Edhe mëse luni ju se valla i prish një nervat. Besëmni. Ape ta jem me biciklet shipe nuk u konë fërt e keqen dë vene. Adin u konë e lezeqme. Amo që tu valla problem kjene me pas. Qo se nuk dëni me prish qefin e mukon happy, ish me se prek një shipe. Se una pet po busheshi edhe bot po më nervozan, po... S'kisha me bon. Qa kanë qitë qito? 27%, a? Oh my god. 27% të qito senet e zeza. Qyra be, a pet po duka me mor shpejtësi. Duka me marrë shpejtësi. Oh, shëshyrë. A, prej ka checkpointin, po. Ah, qëto ko ka një farmejzi. Oh, vishpa, what? Mësë më thuj që s'ka rrug me kalu. Bro, qëka në kjo më kështu? Bro, mësë më thuj që duhet onë ashtë me kësy. Vishpa, s'pa s'ka rrug e shipe. Oh, mësë duhet me esë që nej? Bro, ju qëj. Aj, shipe mos e luni që t'luj. Shipe mos ga bëni me lujt që t'luj. Zë valla, që se nuk dëni me kajt, rrini mirë jeni që t'u. Lune në i lujt tjetër. Ma mire kini. Sa dëni me lujt që t'na lune në një me biciklet, edhe nuk e kini vështirë. Unë e peluj vesh për ju, se për në ishe kështu për qefi, nervat e kisha prish. Pesëmni. Se ku kanë për mu prish nervat këto? Opa, që, për pak s'kesh t'u dik. Që më ku po du t'me kësy, po du t'me kësy të qaj e senja që ty. Qa ty po du t'me kësy shipe. Se s'ki rrug për nëjshe, qër? Oh my god, bro. Ta marrë shpejtësin shipe. Ta marrë shpejtësin edhe po kësejna. So normal, a. Bro, so normal, pa sha zotin. Vesh pak mos muj me ec qenej. Okej, po muj isha qishtu me ec. Qishtu po muj isha me ec.
Bro. Bro, ku, po s'jam t'u prek mër burr. Ku jam të prek of, okay, e fitova. Shërni shqipe që ta djemë, vetëm këshërni. Shërni shqipe që edhe këta s'kan shonës me e kry, shikane, që krejtit, qërne. Ajne të po se që kajnë të e, këshyre kja vitamin C, ja, kja... shikane, shikane. Shikane shqipe. Valla, be. Kjene me pos problem. Qyre këtu sa e hull, kja as nuk po shijet me syn. Shikane, shikane. As nuk po shijet me syn, kja, këshyre. Qa ty du të me ic? Sa vdekje mërë, 48. Ah! 42%. Qashtë, nalë, qashtë? Vesh pak. Qka? Që to do të me ypa? Vesh pak. Nuk më ka mytë mërë që ke senja kuqe mu? Bro, së më ka mytë senja kuqe. Aj vrejtët. Pasha zote së më ka mytë që ke senja kuqe. Ke senja kuqe është që ka të mytë krejtë. Laseri ku që a mus sot e myt. Se për nërëshe këtu duhet shqipe të qikjet duhet me kësuj në për që të senet, adin? Edhe thjesht nuk bën me rote e ku që ase dekish. Amo mu nuk më ka myt, se di pse, anashta nuk e myt kërkana, se di shqipe. Vesh pak, qëka umër kjo kështu? Bro, vesh pak, mos është që së përfëndu loja alo. Ose anashta mos duhet me marrë shpeci. Bro, qëka është që ke senja drejt, së më për muj me kësuj mërë? Vesh pak, si jam të ti qëkon kjo loj më nështu. O bro, qëkon shike senja drejt, nuk përshkën as... Okej. Se parës më qiti të pu është. Falni shqipe se ka jere dhe une... Po gut na amo po më bën nervoz, valla. Po do ka meje si shtu për pjeta. Që mërë saj hull qike senja, shikane shqipe, që saj hull? Shikane saj hull. Me nëzi peshe me sy. Sa po duka me shku. Ecës ma shpit. Ecës 50% ku. Jena shqipe. Në finish mër. O bro në finish. Qysh në finish e 50%. A nashta qënë bot tjetër a qka. 50% në finish. Finish e alo su kryo bro. Qëtu po duka me kësy. Ka be nonën ja. Shkon është mërë vlo kja asën penale shpecina. Po ti nalu mërë vlo. Po ti nalu mërë vlo. Qa ty qa jet i dhonë sa shumë. Nuk e di mërë vlo. Shumë është i dhonë kësi. Koko be pasha Allahin. Be se di be shipe valla. Valla be, nuk e di be borë be, shumë be ku ka një luj, më fani shpreje një luj muta. Shqyr më rezat, shqyr. Okej, dhe me thonë shqipe kje bota nuk ku ka kry komplet, ku ka 50% veç. Qysh e vrejtet edhe ju shqipe. Qe, po thë tash me shkue të mu këthyn që ose dan. Okej. Emri e ma është këtu dikun që e kryta. Kërkun së është emri e ma. Ndokët duhet shqipe më konë i shpejt ndokët. Mirë. Do me thonë shqipe që kjo kje loja me kolic apo me karuc. A therë në që shdane. Një loj shqipe e mirë. Dej diku me të nervozu tejpër. Që qëtu. Dej qëtu është të mvlu ui. Por me të nervozu shumë për të nervozoj kje. Mirë po pëjoja pëjolo një fjallë. Mos e luni në telefon. Qose s'do një më nervozu. Që do një më nervozu në qose keni qef nervozu. Nëse keni qef challenge-in. Atër luni e pra dhe sfida në vitën. Shtu që ka qenë shqipe like, comment, subscribe. Dhe juri të zoti. Mirë pofshë.